U shfaq me syze djeli në fejes, shfar ka ndodur me Hedin, shqetsohet ndjekësit. Mbrëmjen e djeshme organizua Big Brother After Party, ku të pranishëm ishin finalistët dhe ish banorët e Big Brother VIP 3, sigurisht që nuk mund të mungon të Hedi Baci, bukuroshe që u rëndi të katërta nga finalistët. Mirë po prej saj nuk e erdhi asnjë reagim pas eksperiencës në këtë reality show, dhe për këtë ish banorja ka një shpjegim. Fansat e Hedit, të cilët u shqetësuan gjithashtu pasi ajo mbajti gjatë gjithë kohës në parti një palësyze, teksa nuk ishte nevojë as pak për to, duket se janë shqetësuar, jo vetëm kaq pasi edhe Romeo ka qenë i vetmi që nuk ka marrë pjesë në parti dhe nuk ka dhënë asnjë shpjegim për të. Por Hedi është shprehur vetë se nuk ka qenë aktive për shkak se ka pasur probleme me syt dhe sqaroi gjithçka teksa tha: "Dua t'ju them të gjithëve që mos u mrekosni, kam pas probleme në sy që kur dola dhe prandaj po mbaj syze se nuk jam budallaqe. Kjo është arsyeja, ju dua shumë, ju përqafoj shumë. Gjithçka tjetër është mirë." U shpreh Hedi duke konfirmuar edhe marrëdhënien shumë të mirë me Romeon, teksa Romeo duket se është qetësuar ku Hedi gjatë gjithë mbrëmjes është parë në shoqërinë kryesisht të Julit, por edhe banorëve të tjerë. E sa për këtë mbrëmje, fituesit janë bërë bashkë, teksa Luizi dhe Igla janë kapur matë, teksa kanë kërcyrë edhe bashkë. Luizi, cili ishte i ftuar i special në këtë mbrëmje, teksa ka kontuar live edhe hitin e ti të fundit me gitar Selimin, ka qenë Igla e cila ka kërcyrë me të në skenë. Por me gjitha ta, edhe pse ky Big Brother u mbyll duket se ka qenë një sezon i dështuar, shifrët e faktojnë këta, teksa nuk arritën t'ja kalojnë Bigu të Arbanës edhe pse bënd shmos. E kjo faktohet dhe me shifra, pasi shifrat e prime-it të finales arritën në 200.000 çdo mbrëmje. E kjo shifrë ishte konstante edhe në publicitetin 20 minutësh. Mirë po pasi u mbyll live-i finales, ikën 50.000 veta dhe 120.000 veta arrinin duke parë publicitetin. Do shta kjo mund të duket e diskutueshme, por shifrat e YouTube-it të tregojnë të teksa edicioni finales ka arritur në 810.000 shikues dhe kjo renditet vetëm në vendin e 32 në historinë e videove të publikuara nga Big Brother. Shumë poshtë për një final e Big Brother-i, teksa videot më të shikuara të edicioneve të Big Brother VIP janë ati të vitit të kaluar, teksa ka edhe video nga edicioni parë.